Selamu alaikum, kam një pyetje për hoxhën. Thotë, unë jam martuar me një vajzë, por atë vajzën të kam kushëri shumë të largë, dhe teti ose i nënti kushak. Më bën problem të familja, nga se kam marrë të kushërinin e largët, a më lejohet të si pas fes islame apo jo? Martesa me ndë një vajzë, sikur që ka parashtu pyetjen. Kisha e ka kusherin. Mirë po kusherin ka 7, 8, 9, si ku qërë se këgjytje. Na e dimi në islam se me kanë lejohet të martohet edhe me kanë e kitë ndaluarën. Të na akoma vazhdojnë të këshqiptarët dhe me keqarët dhe thojna, aloj kime disa tradita nuk mund në mund zhvesh për atyve traditave. Na kina e në islam, mirë po i kina me veti i posedojnë disa mbeturinat gjahiletit. I kjo është rezikshën. Ka ndodhë të kësahabët të cilët edhe ato që kanë pronu islamin kanë posë në beturin e gjajletet, për shemëll. Kene dëgjurë pra e bëdherën, radio Allah, nuk ka qenë prej sahabëve që ka qenë asketë, se ka dëjshë dunjohën, zahit. Edhe qka? Një dit është fjallos me Bilalin, radio Allah, në Bilalin, asë dhe Bilalin, edhe duke fjallos e ka dalë nga goja një fjallë lapsus, e ka thënë, ah, ti je biri zezakës. Më pastaj Bilali ka shku të Rasulullah, është drejtu, ka dhe një arë Rasulullah, kështu më thaj bëdhejri. E pastaj për nga mirë Allah e thiri, e bëdhejri, thaj bëdhejri. A kështu i ki thonë Bilalit, ka thonë, tja ku më paske, gjahilet në beturin e gjahiletit. Ha? E na, kur du të futë në islam, du të më futë komplet. Jelë o dhina mënut, u të khullu fisin mi kefe. O e shkënë besur Allahon, hini komplet në fejë. Jo një pjesë e pranaj, një pjesë e pranaj. Po, valla, unë e falë, namaz e makshirë, e. Unë e valla, sonë, rimu dojtë pi grave, kam qefë, unë e sakon, mrejtë bura e gra. Ti du të me këshirë këtu, islami, si parashe këto gjanave. Edhe kjo martesa, me këshirin e 6-7, kjo është traditë zakon e krishterve, e dini këta se dini. Kjo nuk ka junja. Ha? Ne këna përzi, këna bo mozaik, fejen. Taraturi këna bo. Jo, fejen është e pasër. Që do thotë, kushërina 7-8 në islam nuk ka që të keqë më mundsh më martu. Po mirë, po nëse të banë shumë problem familja, nuk të ka me i tyje ardhëmëria vetëm se kismetit ajo. Këshirë që tërkonë, mirë po në islam nuk ka ndales kjo. Nëse më dojtë me kushërin këna 8 apo 9, dhe, po nëse insistan baba që mu prish, ka mu prish raportin, mardhën e vazë, atëre, largoj, ose nuk të ka me të besoj që kismeti vetëm se të kjo vajzë. Po ti kim këngull, edhe ja vajzë me ty ka shprej, keni gjithë gjithë për bashkët. E dhe në me qënë jetë lumëtor, nuk ka kur gja të keqin stam, nuk ka ndales haram. Ata të cilët thojnë se është haram, duhet me si argumente. Apo ata shka bi disë argumente logike, apo kujdi shka shëndetsore, kënë se martesa, metafor, shka këton, lindje me pasojët të fmitë. Këto janë përjashtime ka ndollë dhe njerë, dhe këto i kanë sjedhë me ku shka mi deviju njerëzit nga kjo e vërteta, mi mirë pas ka qëtë keqe. Po na thojmi, nëse me të vërtet shka këto të problemi madhë, lërgoju, shiko dhe një kismet, apo dhe një fat të anë tjetër. Ama nuk ka asgjë, nda lez në islam. Të është pyte se veç më është i martumë. Vetëm së është martumë, unë e thash, nuk ka di shka të keqe, mirë po nëse ta mërmenja se bëhat aq problemi madhë rezik, nëse aq rezik i madhë, atëre ti do kemi shiku qka është interese dhe favori bëjma. Mirë po, nuk ka kur var harami dhe ndalese në islam. Ha? Tash nëse folmi, ne në besim tonë. Ne do të mundohet për qdo se shka ndodhë, i këna kanarin tonë. Kanari jo në islam është Kurani dhe Sineti. Edhe Allah në ka drejtu shpesh në ka thonë, o jeshe në besuar Allahun, respektojnë Allahun dhe të dërguarin edhe ato shka i kini në udhëtësi. Fejnë të në azatu në fishejnë, nëse linë dhe një mëspajtim e s'juve, kini në afar ka cafitje, unë e thamë kështu, ti thu jo kështu, kini për plasi me s'juve, mëspajtime, fërut du ilë Allahi u Rasuli, atëra, ku mi ju këthi, ka në kina referencë, për referenca jo në është Kurani dhe Suneti, kjo është kushtetut, nëse kina asë, lë kanunin, ligje në kanunit, asë leket, asë Evropës, asë demokracisë, për neve nuk janë, në e kina teshën tonë, e kina kushtetën tonë, e kina platformën tonë, nuk në metë atri që tërkun me shku, asëse, a? Thëtë Allah,
keni mos pajtime, kthenja Kur'anit dhe Sunetit, po qofse besoni Allahun dhe ditën e fundit, kjo është përfundimi më i mirë edhe konkluza më e qartë. E na këshillimi, i kthimi referenca Kur'anit Sunetit, a ndalon diçka nëse martohet një çun i ri besimtar me një vajzë e cila është 6-a, 7-a, 8-a kushering, nuk ka kurf argument që ndalon. Ai i cili mendon thotë ndaluar, ai duhet me sjell argument. Mirë, po nuk ka argument. Ai vetëm se ka kryenaci, inati, akoma traditën e sunon, a, të qenia vetë, e shpirti vetë, edhe ka vështi, kështu që nuk ka kur farë ndalese, asësi, nuk e ka asë të ndaluar, asë është një qaj batet, asësi. Për kundrazi, na duhet me eduku familje tonë, edhe pse për thamë, para se në mos me pas dollë martesa në fillim, do të ishte udhës ani, lërgoju, mirë për nëse ndodhë dhe ka ndodhë, nuk ka kur farë të keqë.